më 23 maj u zyrtarizua. Nga kjo ditë tutje, 11 korriku pranohet të njihet si dita ndërkombëtare e reflektimit dhe përkujtimit të viktimave të gjenocidit që ngjau në Srebrenicë të Bosnjë-Hercegovinës para 29 viteve. Kjo pasi që Asambleja e Përgjithshme e Organizatës së Kombeve të Bashkuara të Enjtën miratoi rezolutën për këtë çështje gjatë një votimi në selinë e saj në New York. 84 shtete anëtare të OKB-s votuan për, kundër ishin 19, ndërsa abstenuan 68 vende. Për rezolutën votuan shtetet kryesore të botës perëndimore, siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Franca, Britania e Madhe, Italia, Gjermania e të tjera, si dhe shtetet nga rajoni i Ballkanit, Shqipëria, Malizi, Bosnia, Maqedonia e Veriut, përderisa kundërshtarja më e madhe e rezolutës Serbia votoi kundër. Si kjo u deklaruan edhe aleatet e mëdha të saj, Rusia, Kina, Bielorusia, por edhe Hungaria shtet kryeantar i Bashkimit Evropian e NATO-s. Te abstenimet vëmendjen më të madhe e mori Greqia, për të cilën mediat serbe tashë 48 orë, kam bërë fushat të ashpër duke thënë se Athina do votoj në favor të rezolutës për gjenocidin në Srebrenicë. Teksti final i rezolutës, e cila tashmë bëhet e plot fuqishme, ka 7 pika. Këto lloj dokumente që i nxjerr Organizata e Kombeve të Bashkuara nuk janë ligjërisht obliguese, por në arenën ndërkombëtare ka një peshë të madhe diplomatike.